Zhvillohet të dielën në Pogradec ndeshja mes ekipit të voleybollit të vajzave të Pogradecit dhe ekipit të voleybollisteve të Skënderbeut të Korçës, ndeshje e vlefshme për kampionatin kombëtar të voleybollit për të reja. Sipas trajnerit të ekipit Llazi Kërxhalli, ekipi i vajzave të Pogradecit është në një formë mjaft të mirë dhe do të ketë rezultat shumë pozitiv. Kërxhalli thotë se rezultati do të jetë në favor të ekipit të vajzave të Pogradecit, edhe pse diferenca e moshës mes ekipeve është 3 deri në 4 vite. Fitoria e nesmën përballë Korçës do të tregojë se ardhmja e këtyre vajzave është më së e sigurt në këtë sport. Ndeshja mes Pogradecit dhe Korçës do të zhvillohet në pallatin e sportit Arefi Berberi në Pogradec, ndërsa ftohen të gjithë sportdashësit të jenë pjesë e kësaj ndeshje në pallat të sportit për të mbështetur vajzat. Hyrja do të jetë falas.